Ngritjen e një qendre të re për ruajtjen e të dhënave dhe përmirësimin e sistemit ekzistues dhe të serverave. Policia e shtetit e konsideron emergjente për rritjen e sigurisë. Për këtë arsye, Agjencia Kombëtare e Shoqërisë së Informacionit ka shpallur tenderin me vlerë 678 milion lek, një muaj pas hakerimit të sistemeve qeveritare. Sipas policisë së shtetit, ky projekt ka si qëllim rritjen dhe forcimin e kapaciteteve teknologjike të infrastrukturës së policisë së shtetit, në kuadër të objektivave strategjike për përmirësimin e sistemeve informatike dhe rritjes së sigurisë në to. Objektivi i këtij projekti është ngritja e infrastrukturës qendrore për sistemet e këtij institucioni, si rinovimi i serverave dhe pajisjeve të tjera që disponon aktualisht policia e shtetit, rritjen e sigurisë, rritjen e kapaciteteve teknologjike, duke rritur kushtu në këtë mënyrë performancën e shërbimeve, koherencën në përballimin e kërkesave të përdoruesve dhe të ngarkesës gjithnjëherë në rritje të transaksioneve në njësinë e kohës. Sipas një raporti të policisë së shtetit në vitin 2020, në mbi 95% e pajisjeve nuk ka burime të lira për ngritjen e sistemeve konfidenciale. Gjithashtu nga ky raport, mbi 85% e pajisjeve hardware janë pajisje në përdorim për më tepër se 5 vite dhe 60% e tyre më tepër se 10 vite. Ndërrisjet e këtij projekti renditet vonesa në implementimin e tij në kohë dhe eksperiencën e punonjësve të cilët duhet të jenë të certifikuar. Sipas policisë së shtetit, ky projekt synon implementimin e elementeve të sigurisë në rrjet, plotësimin e nevojave, riorganizimin e shërbimeve në infrastrukturën e re, sipas standardeve teknike të nevojshme, implementimin e një zgjidhje backup si emergjencë për ruajtjen e të dhënave.